Deputeti i Partisë Demokratike Gens Polo ka deklaruar sot se qeveria dështoi për të kaluar fshetazi projekt ligjin për arsimin e lartë, duke denoncuar atë edhe si një skem korruptive për kapjen e universiteteve. Sot në kuvend dështoi plani qeverisë për të kaluar pothuajse fshetaz dhe pa debate për të miratuar shpejt e shpejt projekt ligjin për arsimin e lartë, tha Polo në një deklaratë për mediat nga Selia Blu. Deputeti demokratë quajti projekt ligjin e ri skem që u mbyll derën e universitetit maturantëve që nuk vinë nga familje të kamura dhe që rikthen korrupsionin në konkurse stadiume. Sikurse ndodhte deri në vitin 2005. Njëkohësisht, Polo ka theksuar se skema e propozuar për financimin e universiteteve qarta zicon në shuarin dhe mbylljen në një numri jo të vogël universitetesh publike nga Gjirokastra në Shkodër. Deputeti demokrat ka vijuar më tej duke theksuar se opozita e ka kundërshtuar fort do ta kundërshtojë më tej këtë projekt ligj, pasi shkatron autonominë e shëndosh universitare të arritur deri më tani. Përmes këtij projekt ligji, qeveria tenton të bëjë zap universitetet dhe universitarët, tha në fund të deklaratës së tij deputeti demokrat Gens Polo.